mbëritur me këtë atmosferë edhe viti I ri në Tiranë ku qytetarë të shumtë kanë zgjedhur pikërisht sheshin Skënderbeg që të festonin pranë të dashurve të tyre. Edhe pse në një kohë pandemie, a kjo gjë nuk I ka penguar as pak që të shijojnë spektaklin e fishekzjarëve të përgatitur nga bashkia e kryeqytetit. Një vit I rrethuar nga pandemia, por që sërish nuk ndali festën e qytetarëve, të cilët u mlodhën në sheshin Skënderbej, ku pritën vitin e ri 2022. Spektakli I fishekzjarëve u shoqërua me urimet për një vit më të mirë, ndërsa bashkia e Tiranës organizoi një koncert festiv. O, sa më pak o viti, do të ishte shumë gjë më e bukur. Ishte gëzuar. Gëzuar 2022, shumë mirë ishte. Unoj të jetë një vit sa më I mbar. Të jetë më I mirë se ai që kaloi. Ta t'ja guri Felicia në mëngo. Gëzuar gjithë shqiptarëve kudo që ndodhë, një vit sa më I bukur dhe me shëndet mbi gjitha. Unë për vetë ja pita shumë mirë këtë vit. Edhe shpresoj t'ja kalojnë edhe tjerë shumë mirë pranë familjes tyre dhe dashurit vet. Me Covidin s'kemi qenë mirë, po mbase do kalojmë tani. Një vit sa më të lumtur. Uroj pat, shëndet, lumturi dhe largoj një herë mirë këtë rrugë. Duaj gjithë. Ju uroj një vit të mbar shqiptarëve dhe sa më shumë barazi dhe lumturi. Gëzuar 2022-shin. Gëzuar njëri. Por Shqipëria u bë destinacioni I turistëve të huaj, të cilët festuan ndërimin e viteve në vendin tonë. Abbiamo deciso di visitare Tirana e siamo felicissimi. È una bellissima città ed è tanto accogliente la gente. Albania is very good, the party is nice, the people in Albania, population very beautiful. Faleminderit Albania. Policia e shtetit u kujdes që masat e marra të përfshinin sigurinë e qytetarëve, ndërsa festimet ashtu si dikur vazhduan deri në orët e para të mëngjesit.